Lutemi për lirimin e personave nga familjet e tarantisurit të tenuar. Qëndrimi i tyre në internim na duket një vuajtje e tmerrshme dhe shnjërzore. Janë tri fashikujt me 300 flet që përmbajnë dokumente për ish prefektin e Tiranës, Qazim Mulletin. Është treguar që në cilësi dhe në përmbajtje saj, e martesa me një urreti të regjimit të asaj kohe, dosje thotë dosje e krijuar në lidhje me kriminalin e luftës Qazim Mulleti. Dosje numër 19, hartuar nga ish sigurimi i shtetit, autoriteti i dosjeve e hapi në 28 gusht, në përvjetorin e 67 vdekjes së Qazim Mulletit dhe ditën e rivarimit të eshtrave në Tiranë, me synim që figura e tij të ridimensionohet, bazuar në fakte. Fokusi i autoritetit është në rindërtimin e narrativës së shkuarës komuniste nëpërmjet dokumentave autentik. Të dhënat mbi të cilat ish sigurimi heton Qazim Mulletin gjatë detyrave si kryetar bashkie e më pas si prefekt i Tiranës, nxjerrin në anën tjetër të tij. Në këtë dokumentacion vetë sigurimi i shtetit me letrat e veta na jep një panoramë krejt tjetër nga ajo që neve tashmë jemi mësuar me figurën e Qazim Mulletit. Janë me 10 rastet ku Qazim Mulleti bën të mundur fal një garancie lënje në liri të shqiptarëve të dyshuar si antifashist, të kapur në shkelje të ligjit. Kjo letër që ai nis në 44-ën komandës së qarkut tregon se si Mulleti kërkon të shpëtoj zonjën HK nga internimi përmes një deklarate të sajnë si antikomuniste. Kthehen mbrapa ka për të sjellë mirë, lutemi të lihet e lirë, shkruan ai në kërkesën e tij. Qazim Mulleti për shumë raste bashkat qytetarët e vet kishte mundësira që t'i shpëtonte dhe këto nëpërmjet letrave që dërgonte ministrisë punë të brendshme të asaj kohe dhe zyrtarëve italian. Dosja, si shpjegojnë ekspertët që e kanë shqyrtuar, vënë duke faktin se Mulleti përpiqet të mbajë raporte të mira me të tijët, përpiqet të zbusë masat apo të frenojë internimet që bëhen gjatë fashizmit, ajsa bëhet i dyshimt edhe për vetë këtë regjim. Janë disa dokumentet që akuzojnë si të tillë, përfshirë këtë fashikull ku qeveria fashiste e etiketon si një njeri që ushtron detyra të rëndësishme por me ndjenja antiserbe, mik dhe favorizues të myslimpezës. Bashpunimi mes të dyve shfaqet në disa dokumente të tjera. Ata i drejtojnë njëkohësisht edhe për në lidhje me Myslim Pezi si drejtues bandas, i thojnë ky person Qazim Mulleti po ndihmon këtë drejtuesin e bandave. Nga ana tjetër, pjesë e dosjes është edhe dokumenti i 42-shit që ish zëvendës kryeministri Erjon Braçe publikoi 2 vjet më parë për zbatimin e vendimit të 3 ekzekutuarve me vdekje. Në të gjitha këto shkresa, dele qartë që Qazim Mulleti ka qenë vetëm një përcjellës i dokumentacionit ose i vendimeve që mete Ministria Punëve të Brendshme. Ndonse familjarët rrëfejnë se ai synonte Bashkimin Kombëtar, në shumë prej opinioneve Qazim Mulleti është konsideruar si kolaboracionist për faktin se ka qenë nën punës në kohën e nazifashizmit. Në këto kushte, një pushtus që sjell një gjë të tillë, do të thotë bashkimin e Trojeve, jo Shqipëria etnike, Shqipëria e Madhe, në fakt që nuk e bëm neve, po e bën italianët, ka natyrisht edhe dyzime të personaliteteve si Qazim Mulleti e të tjerë. Janë gjithashtu pjesë e fashiklit, kartolinat e letrat që ai nis pas largimit në Itali, bashkëshortë e saj rries dhe të birit Reshit. Megjithse me epitete të ndryshme jon në emrin e tij, qeveria e asaj kohe dëshifronte dhe nuk e lejonte edhe letrën që apo një pako apo një ushqim ai diçka që mund të sillte, nuk e lejonte t'i japte gruas vet, duke i thënë me epitete nga më të ndryshme që tashmë janë të njohura për regjimin e asaj kohe.